tema peste lëndës komunikimi në biznes ka të bëj me komunikimi në grup. Grupi është një element shumë i rëndësishëm për çdo lloj organizate dhe ndërmarrje. Qëllimi i kësaj teme është që të përcaktojmë se çfarë është komunikimi në grup, cilat janë veçoritë e komunikimit në grup, avantazhet dhe dizavantazhet e komunikimit në grup, si edhe si mund të menjanohen konfliktet dhe si mund të përmirësohet vendimarrja nëpërmjet komunikimit në grup. Sigurisht që komunikimi në grup përmban dhe një element shumë të rëndësishëm, që është ai i dëgjimit dhe përmirësimi i dëgjimit efektiv. Përmirësimi i performancës në grup mund të arrihet nëpërmjet dy elementeve të strukturës organizative. I pari është elementi i strukturës formale. Strukturat formale janë struktura dhe skeletet e përhershme të organizatës dhe komunikimi në grup bëhet nëpërmjet kanaleve formale të vendosura nga vetë struktura formale. Strukturat jo formale janë ato struktura të cilat lindin spontanisht në organizatë si pasojë e problemeve të caktuara apo evenimenteve apo e situatave të caktuara që dalin në pa në organizatë. Komunikimi jo formal realizohet në përmjet task forceve ose në përmjet grupeve që ngrihen për zgjidhjen e problemeve të caktuara. Avantazhet e grupeve janë, grupet në lejojnë që të kemi më shumë informacion, të kemi më shumë njohuri, të shprehim pikpamje të ndryshme për problemet të ndryshme, zgjedhjet pranohen me një diapazon më të gjatë, sigurisht që edhe performanca përmirësohet. Dizavantazhet e grupit janë, mendimi grupit shpesh mund të shkaktoj konflikte, presionet nga grupet e ndryshme të interesit brenda grupit janë më të mëdha, shpesh informacioni mund të jetë asimetrik dhe të ketë agenda të fsheta në grup. Gjithashtu është edhe problemi pasagerit klandestin, shumë shpesh disa persona nuk punojnë në grup, por përfitojnë nga puna e të tjerëve. Një dizavantazh tjetër është që puna në grup shoqërohet shpesh herë me kosto më të larta sesa puna individuale, sepse duhet për bashkërendimin e punës së grupit. Disa sugjerime për punën në grup, duhet të përzgjidhen me kujdes anëtarë, duhet të vendosen qëllime të përbashkëta, duhet një kohë për të ndërtuar marrëdhëniet, duhet të qartësohen përgjegjësitë dhe detyrat individuale ashtu si edhe proceset e ndryshme të punës në grup. Duhet të përzgjidhen mjetet dhe teknikat e komunikimit në grup me kujdes, duhet të menjanohet shkrimi në grup. Pra, është mirë që ide të mblidhen në fillim në mënyrë individuale dhe më pas të hartohet një draft për grupin. Gjithashtu, progresi duhet të kontrollohet dhe të monitorohet vazhdimisht në mënyrë që të përmirësohen dukuritë negative ose fenomenet e ndryshme negative që mund të hasim gjatë realizimit të punës në grup. Grupi ka një dinamik të veçantë sepse brenda grupit të gjithë kemi një rol të caktuar. Grupi ka norma të caktuara dhe rregulla të caktuara, të cilat janë rregullat e grupit. Grupi gjithashtu ka një identitet të caktuar i cili diferencohet nga identiteti individual i individëve që e përbëjnë grupin. Vendimarrja në grup. Vendimarrja është një funksion shumë i rëndësishëm menaxherial, i cili në grup ka një dinamik specifike, sepse në grup vendimarrja është e rëndësishme që të orientohet. Pra të jetë një orientues, një person që orienton vendimarrjen në grup dhe që merr për bazë edhe opinionet e ndryshme të anëtarëve të grupit. Gjithashtu vendimarrja në grup ndeshet me konfliktet e ndryshme që mund të lindin brenda grupit. Ide duhet të brainstormohen gjithnjë në grup në mënyrë që vendimarrja të jetë sa më e qartë. Gjithashtu duhet të jemi të aftë të marrim vendime edhe në rastet emergjente, si dhe të përforcojmë vendimet tona në rastet kur ato kanë qenë të paqarta. Konfliktet në grup. Konfliktet, burimet e konfliktit në grup janë, së pari, burimet e pamjaftueshme, përgjegjësitë ndryshme të cilat rrjedhin nga detyrat e caktuara në grup, komunikimi i varfër ndërmjet anëtarëve të grupit, sjellje dhe vlerat e ndryshme ndërmjet anëtarëve të grupit, shpeshherë abuzohet me pushtetin nga persona të caktuar në grup dhe shpeshherë ka disa persona të cilat kanë qëllime konfliktuale më shumë se sa disa persona të tjerë. Tipet e konfliktit mund të jenë konstruktive, të cilat i shërbejnë punës në grup, pra shërbejnë për të gjeneruar ide, për të sjellë evolucion, mund të jenë destruktive, të cilat synojnë të afektojnë dhe të përçajnë grupin.
Tjetër, etika në vendin e punës është shumë e rëndësishme, është e rëndësishme që të kemi një pamje të jashtme sa më të mirë dhe më etike, është e rëndësishme që të kemi një buzëqeshje që i përmbahet parimit të komunikimit efektiv të kortezisë, pra të mos e egzagjerojmë duke kaluar në marrëdhënie ndërpersonale që e dëmtojnë biznesin. Gjithashtu është shumë e rëndësishme që të kemi dhe aftësi telefonike, pra të zhvillojmë këtë aftësi edhe në mënyrën e telekomunikacionit. Etika sociale ka të bëjë me atë që quhet përshtypja e parë, sigurisht që shpesh herë thuhet që nuk ka një shans të dytë për të bërë një përshtypje të parë të mirë. Prandaj në takimet e biznesit dhe në marrëdhëniet e biznesit i duhet të kushtuar një rëndësi e madhe përshtypjes së parë, nëpërmjet prezantimeve personale, në darka ose në takime pune duhet të mbajtur një etiketë e caktuar, duhet të kemi parasysh të mos i përdorim celularët vend e pa vend, të evitojmë temat e papërshtatshme të bisedave, për shembull kur kemi të bëjmë njerëz të kulturave të ndryshme. Që takimet të jenë sa më produktive, takimet duhet të para përgatiten paraprakisht, të përgatitemi në mënyrë sa më eficiente dhe të përdorim në mënyrë eficiente teknologjinë. Kur përgatitemi për takime, duhet të vendosim qëllimin, duhet të zgjedhim pjesëmarrësit, duhet të zgjedhim vendin e takimit dhe duhet të ndërtojmë dhe të ndjekim një agjendë. Udhëheqja dhe pjesëmarrja. Duhet të jemi të vëmendshëm, duhet të ndjekim rregullat të caktuara, duhet i motivojmë të tjerët për pjesëmarrje dhe duhet të motivojmë jo vetëm pjesëmarrjen, por ajo që quhet pjesëmarrja aktive dhe pjesëmarrja proaktive. Teknologjia dhe takimet, siç e dim dhe siç e kemi përmendur edhe në temat paraardhëse, një evolucion i teknologjisë ka bërë të mundur që gjithnjëherë më shumë të zhvillohen zyrat virtuale dhe takimet në formën e telekonferencave. Teknologjia sigurisht që është një element i rëndësishëm edhe për zhvillimin e rrjeteve. E-maili në vendin e punës dhe mesazhet e shpejta në vendin e punës. Sigurisht që e-maili ka një avantazh shumë të madh sepse shkëmbehet informacioni në mënyrë më të shpejtë, bashkëpunohet më mirë nëpër projekte. Dizavantazhet kemi parasysh që bashkëveprimi në e-mail nuk bëhet në kohë reale dhe mund të kemi dhe vonesa të informacionit. Mesazhet e shpejta në vendin e punës janë mesazhe nëpërmjet chatit, videos, të cilat mund të shoqërohen dhe disa nga disa probleme, siç janë problemet me kontrollin e kompjuterit, problemet virtuale, si edhe agentët virtual. Avantazhet e mesazheve të shpejta janë përgjigja e shpejtë, reduktimi i kostove, disponibiliteti. Dizavantazhet sigurisht që i përmendëm, të parat janë dizavantazhe që kanë të bëjnë me aspekte teknike dhe dizavantazhe, grupi i dytë që nuk e përmendëm, janë dizavantazhe që kanë të bëjnë me sjelljet. Dizavantazhe që kanë të bëjnë me sjelljen janë ndërprerjet e ndryshme, përdorimi për biznesi mesazheve, dhe shpesh herë ndodh që mesazhet nuk përdoren shpesh për biznes, por përdoren edhe për përdorim personal për të kaluar kohën në mënyrë sa më të bukur dhe sa më efektive në vendin e punës kur ajo është bosh. Pikërisht kjo dëmton kohën dhe shpeshherë një pjesë e madhe e kohës shohet dëm dhe humben diskutimet dhe temat me rëndësi që duhet të bëhen në funksion të punës dhe të detyrave të punës. Vendi punës efektiv me mesazhe të shpejta na ndihmon për skedulimin, për mbrojtjen e informacionit konfidencial, për minimizimin e takimeve të ndërprera dhe për evitimin e mesazheve të gjata dhe komplekse. Zyrat virtuale janë burim informacioni, shërbejnë për të kontrolluar, për të monitoruar dhe revizuar më lehtë. Ka një problem të madh që kemi problemin e koordinimit të prezencës. Takimet e shpejta bëhen nëpërmjet chatit, videokonferencave, sistemeve web. Një aspekt tjetër shumë i rëndësishëm i komunikimit në grup është edhe përmirësimi i aftësive dëgjuese. Nuk duhet të mësojmë vetëm të flasim në grup, por duhet të mësojmë edhe të dëgjojmë të tjerët. Përmirësimi i aftësive dëgjuese forcon marrëdhëniet, lehtëson lëvrimin e produktit, cekson shanset për të kuptuar një fenomen të caktuar, mbështet diversitetin në forcën e punës, ndërton besimin dhe rrit performancën. Kategoritë e të dëgjuarit kemi të dëgjuar të përmbajtjes, si përfaqësor, të dëgjuarit kritik, shpesh herë dëgjojmë në mënyrë që të në mënyrë sa më të vëmendshme, në mënyrë që të kritikojmë në mënyrë sa më konstruktive, empatik kur e vëm veten në vendin e tjetrit. Procesit të dëgjuarit kemi marrje në një informacioni, më pas kemi interpretimin, mbajtjen mend dhe në fund vlerësojmë dhe japim feedback ose jo, pasi kemi dëgjuar. Barierat e të dëgjuarit shpeshherë janë elementet fizike, shpeshherë tentojmë të dëgjojmë në mënyrë selektive, pra të dëgjojmë vetëm ato informacione për të cilat kemi nevojë.
Gjithashtu edhe vëmendja është një element shumë i rëndësishëm. Shumë disa persona janë më pak të vëmendshëm ose më shumë të vëmendshëm se persona të tjerë. Sigurisht, shpeshherë kur dikush flet kemi tendencën të paragjykojmë dhe jo të përqendrohemi në fokusin dhe në ato që po flet. Kur kemi të përbashkëta të pakta me personin që po flet, shpeshherë nuk e dëgjojmë dhe shpeshherë janë edhe barrierat e kujtesës. Pra dikush ka një kujtesë të shkurtër, më të zhvilluar se dikush tjetër ka një kujtesë të gjatë, më të zhvilluar se dikush tjetër. Kapërcimi barrierave bëhet duke qenë open-minded, pra duke qenë i hapur, duke incituar sa më shumë dëgjimin selektiv, duke mbajtur shënime, duke ndërprerë folsin aty ku duhet, jo aty ku nuk duhet, thjesht për të bërë impresion. Gjithashtu, duhet të përmirësojmë kujtesën afatgjatë si dhe atë afatshkurtër në funksion të informacioneve që mbajmë mend.